Qytetarët qëndrojnë para vitrinave, por nuk ka kusht i shërbej, pasi butiqet janë të mbyllura. I vetmi butik i hapur ishte ky që shiste veshje antike, por edhe ai tha se ka dalur për 2 orë, sepse nuk ka punë. Nuk pranoi të jap deklaratë, por prapa kamerës na tha se edhe të tjera ditë kështu duket qarshia. Izolimi i qytetarëve thonë se po ndikon edhe në punën e tyre, pasi nuk kanë blerës. Përveç se në qarshinë e vjetër, dyqanet e vogla apo lokalet nuk janë të hapura as në qendrën e Shkupit. Edhe pse sot është diel kjo gjendje e tillë që po shihet të sot, pasqyrohet edhe në ditët e tjera gjatë javës. E mbyllja e dyqaneve të vogla i ka shtyrë sot të kërkojnë ndihmë nga qeveria. Kërkojnë të paguhet paga për 3 muaj të ardhshëm. Si të vjetë, ku ka se dvizhite po ulicita, kade i dhe se svërtita, gledate mali prodavnici, butici, galeri, cvekjari i slično. To e Makedonija, to asme nija, mi se zakanuva celosen kolaps i opuštanje na poveke od 20.000 rabotnici samo vo uslužnata dejnost. Ata insistojnë të upranohet në kërkesat pavarësisht të paralajmërimeve se në buxhet do të ketë mungesë e mungesa e mjeteve buxhetore sipas profesorit universitar Izet Zeqiri është panik i panevojshëm. Nëpërmjet një shkrimi në Facebook ai ka vlerësuar se nuk është alarmante puna e buxhetit sa e bëjnë krerët e vendit, thotë se qëllimi është të mos ndiqen vendet e rajonit në masat për përkrahjen e drejtpërdrejtë të ekonomisë. Sipas statistikave që jep profesori, në Maqedoninë e Veriut gjatë muajit janar dhe shkurt realizimi të hyrave ka qenë shumë i mirë. Skenari më i keq që sipas tij do të fillojë nga marsi.